Të dhënat e në të shëtrot statistikave të regojnë se numri personave që vdesin është shumë më i larë se i atyre që lindin. Në nëndë muajt e partë të këti viti, numri të vdekurve është për 2582 më i larë se numri atyre që kanë lindur. Gjatë nëndë muajve të partë të këti viti, kanë lindur 12.128 foshnja, ndërsa kanë vdekur 14.710 persona. Të dhënë atenti shëtëror të statistikave të regojnë se në tremujorin e tret të këti viti, numri të vdekurve është për 294 më shumë se sa numri atyre që kanë lindur. Në tremujorin e tret të viti 2023, numri lindjeve të gjalla është 4453 fëmi, ndërsa numri të vdekurve është 4727 persona, pre tyre 8 foshnja. Shtesa natyrore është negative. Të dënat e enti statistikave të regojnë se numri i foshnjave të lindura është ullur për 9.8% nëse krasot me tërmëjorin e njëjtë të vitit kaluar. Po ashtu, si pas dënave të entit, edhe përqindja vdekjeve është ullur për 6.8% krasuar me të njëjtë në tërmëjor të vitit 2022. Po ashtu edhe në tremujorin e ty të këti viti, numri atyre që kam vdekur është 711 më shumë se atyre që kanë lindur. Si pas të dënave të enti të statistikave, në tremujorin e 2 të vidit 2023 janë shënuar 4.019 lindjet të gjalla dhe klasuar me të njëtën periud të një vidi më par, numri i tyre është durur me 8.9%. Numri i vdekjeve në tremujorin e 2 të vidit 2023 shënoj një rënjë prej 0.5%, klasuar me të njëtën tremujor të vidit 2022, pra kanë vdekur 4.730 persona dhe 6 prej tyre kanë qenë foshnje. Shtesa natyrolë është negative, minus 711 persona, pra numri lindjeve të gjalla është mëj voglë se numri personave të vdekur. Ndërka që në tremujorin e partë të këti viti, gjende ishte edhe malarmante. alarmante. Numri të vdekurve në tremujorin e partë të këti viti ishte 1577 më tepër se saj atyre që kanë lindur, Si pas dënave të enti shtetror të statistikave, numri lindjeve të gjalla në tremujorin e partë të vitit 2023, krasuar me të njëtën periud të një viti më parë, shënoj një rënje prej 8.8% dhe arritin në 3.656 lindje të gjalla numri vdekjeve në tërmëjorin e partë të vitit 2023 shënoj një rënje prej 29.5% krasuan me të njëtin tërmëjor të vitit 2022 dhe arritin në 5.233 persona, 5 prej tyre ishin foshnja të vdekura. Shtesa naturolosh negative, minus 1577 persona, që do thotë se numri popullësis është ullur për 1577.